Edhe pse ka vetëm pak ditë që ka mbaruar sezoni, Vllaznia është një nga skuadrat e superiores më aktive në merkato. Klubi Kuqe Blu kërkon të vendosë shpejt piketat për ndërtimin e skuadrës që do të luajë në Conference League dhe në sezonin e ri. Prandaj duket se drejtuesit kanë hyrë fuqishëm në merkato, duke bërë lëvizje të një pasnjëshme me qëllim që të përforcojnë radhët e ekipit me element cilësor për turet e Conference League që do të zhvillojnë në muajin korrik. Kështu, Erdenis Gurishta është shumë pranë finalizimit të akordit për të bërë përsëri pjesë e Kuqe Bluve pas largimit nga CSKA Sofia. Ish-kapiteni i Vllaznis u largua në verën e kaluar për të nisur një eksperiencë të re në Bullgari, por gjërat nuk shkuan siç shpresonte ai. Edhe pas një dëmtimi të gjatë, mbrojtësi i djathtë doli jashtë planeve të klubit në fjalë. Megjithatë, futbollisti ka qenë në kontakt vazhdimisht me klubin Kuqe Blu për një rikthim të mundshëm në Shkodër, dhe tashmë gjërat janë shumë pranë. Gurishta është takuar me presidentin Alban Xhaferi dhe drejtorin sportiv Tefik Osmani, dhe palët duket se kanë gjetur gjuhën në përbashkët për një rikthim të mbrojtësit të djathtë në radhët të Kuqe Bluve, për të vendosur në dispozicion të trajnerit Tomas Bërdariç, i cili e njeh shumë mirë. Ky afrimi i ish-kapitenit, pa diskutim që do të ishte një përforcim cilësor për klubin Shkodran. Ndërkohë, përveç Gurishtës, Kuqe Blut kanë arritur të gjejnë akordin me një tjetër futbollist, i cili i rrit ndjeshëm cilësinë dhe konkurrencën në radhët e mesfushës së tyre. Nga sa mësohet, klubi ka gjetur akordin me Ardit Deliun, i cili sapo është larguar nga Tirana dhe ishte në kërkim të një skuadre tjetër për të vazhduar karrierën. Palët kanë qenë në bisedime dhe kanë gjetur edhe marrëveshjen për ta bërë Deliun një nga përforcimet e para për Bërdariç për edicionin e ri. Po ashtu, përveç Gurishtës dhe Deliut, klubi Shkodran po kërkon që të ketë në ekip edhe shërbimet e mbrojtësit Melos Bajrami, ish futbollisti i Gjilanit në Kosovë. Bajrami shihet si një ndër futbollistët kosovar më me perspektivë, teksa sezonin e kaluar zhvilloi një paraqitje tepër pozitive, duke siguruar mbijetesën në Superligën e Kosovës me ekipin e Gjilanit. Më parë, Bajrami ka qenë pjesë edhe e Skënderbeut të Korçës në Abisnet Superiore. Tashmë në orët në vijim, pritet vetëm që klubi i Vllaznisë të zyrtarizojë këto afrime.